shkojmë drejt për drejt tek presidenca, është zoti Bajram Begaj, presidenti i Republikës Shqipërisë, që pret homologun e tij polak. Si që ndoqët, ishte ceremonia e mirë se ardhjes e zotit Andrzej Duda, është presidenti Republikës Polonisë për një vizit zyrtare në vëndin tonë, pritur nga presidenti i Shqipërisë, zoti Begaj.